من منهل القرآن لمجلس رباني نسقي النفوس هواها بروائع الإيمان نسقي النفوس هواها بروائع الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. فلندريم تذكرين الله تما ذروار عيشت بتمي ديني ضميري تور برتشيني لا ذروار ذي أذروار برشندتي ذي بكيمت يام برتدرقوار إن ذي تزجيضر نتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا شوكت تي ذي جيطة تاتسلت من مرسي ذي سنجريتات باسوين روغة نتي درن ديتنا فون ديتك سايبوته. Jemi duke fol për Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Javën e kaluar i kemi bënë prezantim respektivisht na i kemi prezantuar ajetet kuranore dhe disa nga cilësitë ose përshkrimet që i janë bërë Ibrahimit alayhi salatu wassalam në Kur'an, që të gjitha gjithsesi janë shumë të ngrituna, të larta me vlerë dhe e bëjnë këtë burë të madhe, e bojnë pjesë të elitës së veçantë, se pejgamber gjithsesi, po edhe në kuadrë të pejgamberve njëri elitar. Sonte do të mundohemi me hedhë pak dritë në metodologjinë e thirrjes të Ibrahimi alayhi salatu wassalam, që realisht është metodologji të cilën e prapë e prezanton Kurani, për arsye se kjo është burimi, Kurani është burimi i jon i informacionit, i pa kontestueshëm, i pa shybe. Dhe pastaj edhe historia, kur vijem për puthje me ato që ka thonë Kurani, e marim për të sakt, respektivisht ajo për puthje bëhet një argument shtes për saktësin e atyne të dhënave, për deri sa nëse diçka ka thonë Kurani e dikush duke u thirrë në histori pretendon të kundërtën, atëherë na ato e marrin për pasakt. Fillimisht duhet me fol për etapat e thirrjes së Ibrahimit alayhi salatu wassalam për ta kuptuar se çasja e tij, sikurse edhe çasja e krejt pejgamberëve, ka qenë çasje jo shkeleshko, nuk ka qenë prezentim diletant i fjales së Allahut edhe i thirjes në rrugën e Allahut fuqiplot, por përkundrazi të gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë edhe vazhdojnë të mbesin shëmbulltyr e pa kontestueshme në thirjen e tyne në rrugën e Allahut fuqiplot. Edhe Ibrahimi alayhi salatu wassalam, duke qenë se është një personalitet shumë madhështor, e kishte mënyrën e vetë, edhe i kishte aftësit e veta, i kishte preokupimet e veta, se qysh ka me e prezentu besimin, qysh ka me e obo njerëzve të mundshme me e njoftë Allahun e madhrua. Dhe e vrejmë se thirrja e ti i kishte, si me thonë, ato grupacionet e shënjestrume, ose që quen në jargonin bashkohor target grupat, cilve u drejtohej Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Edhe kjo në Kur'an prezantohet me fragmente interesante. Një gjë transeshme që e kisha marrë si pikë të parë, mënyra qysh Ibrahimi alayhi salatu wassalam e thirri, e luti, e përgdheli, e këshilloi babën e vet. Dhe fëmija me emsu babën, ose fëmija me e thirë babën, qofte dhe në rrugë të Allahut fuqiplot, s'ka dyshim që kërkon një përgaditje shumë të madhe, po një kohësisht kërkon edhe një kujdes shumë të veçantë. Ndoshta me Ibrahimin a.s. edhe me babën e ti, Allahu i madhruar në e ka dhonë shembullin më të mirë se qysh duhet na muslimant me i përvetësu këto mësime edhe me i apliku një jetën tonë, nëse dikush e ka atë mundësi ose edhe shprovë me thonë që me pas punë me babën e vetë
Ta ka dhonë Allah ty mundësin ose të ka sprovu ty që ti me kon ai që e mëson babën, në rrasë me kon baba ai cili të mëson ty. Dhe te Ibrahimi a.s. e kemi po them shembulin e shkëlqyëshëm, të ju pas parasysh se ky edhe i ati ishin dy figurat më të polarizume të kohës vet, duke qenë se Ibrahimi a.s. ishte njëri më i mirë i kohës vet edhe i shumë kohënave tjera. Mundemi me thonë edhe njëri më i mirë i njerëzimit mas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në anën tjetër baba i ti, prapë si mbas përshkrimit Kur'anit, ishte njeriu më i keq i kohës vet, gati, ose ndër më të këqit. Pse? Për arsye se ishte thirrës në shirk, ishte promovues i idhujtarisë, dhe jo vetëm kaq, po ndoshta me atë terminologjinë bashkohore do të ishte pak me i thonë ekstremist i dhunshëm. Për arsye se atë davetin e vetë kur e bojke, edhe atë rezistencën që ja bojke Ibrahimit a.s. aty kishte edhe kërcnime me jetë. E kjo e banë, qëfar do lloj thirrje të papranueshme. Thonë edhe thirrjen në islam, edhe thirrja në islam është e papranueshme nëse bëhet me kërcnim të heqjes së kokave ose me kërcnim për jetë ose kështu me radhë. Ndoshta do të çuditeni, po më lejoni ta përmendin një shembull për jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një herë oshtri në hijen e një peme, edhe si duket o kot, ose ndoshta edhe nuk o kot, nuk ka rëndësi, po me rëndësi se i ka pas sytë mbyllur. Ka ardhur një beduin mushrik, edhe e ka kap shpatën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë: "Çoho, kush të mbron ty pej meje tash?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një komoditet skajshëm, hiç pa panik, hiç pa u shqetësu, i ka thonë: "Allahu, kush të mbron ty, Allahu mbron. S'pe kom bilat gajle hitë, se më ka kalzu Allahu, që ka me mbroj." Edhe ai kur e ka një këtë siguri, ka shtë madhët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka lëshu shpatën, ose i ka ra shpata pejdore. Edhe e ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpatën, thote: "Ty tash kush të mbron prej meje?" A i thot, kun khajra akhidh, thot ki mundësi me u hakmar, edhe për një mend e meritova, a e lypa, po ti mosu bënd që meritojone, po bënd që shdosh me konë ti. Edhe kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme, edhe armisht e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë dit edhe botrisht është e njoftun, edhe mendoj na muslimant ma të thirun i tjemi me e kuptu një gjatë tilë, që kur vjen puna të reakcione edhe të reagimi, nuk dush me reagu që shë meriton ajë tjetëri, për dush me reagu që ishtë takon ty si musliman, si robi Allahot. Dhe ajë tukon mushrik edhe beduin. Dhe u thonë edhe larkë për civilizimit edhe larkë për imanit, i thotë, mësëm trajtot që lypa, po trajton që ishtë din ti. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, halo që ashtu po e manë për jake edhe shpatën dorë, thotë, apo thu la ilahi lallahu Muhammedur Rasulullah. Nuk i ka thonë apo thua, apo ta i ki krytë, kuptohemi. Edhe ai tash, po mendoj në nashta shumë njerëz në asi pozicione, ose ndoshta ma mirë me thonë, si kur t'i shkon në pytje dikush tjetër e jo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta këshin thonë po mërë, që s'po thonë, që atë lëpështë e unë e po thonë. Mirë pa i ka thonë, jo, nuk po thonë. As nuk po e pranoj Allahun për Zot, as nuk po të pranoj ty për pejgamber. Vesë thotë, po ta e fjallën që as ko me luftu kundër teje, e asë ko me konë me ata që luftojnë kundër teje. Ka thonë hecë pra, bajo. Dhe më thonë, edhe Ibrahimi a.s. që shto o konë? A kundërshtarët e pejgamberve, pse kanë vra, pse baba po e kërcënon djalin, a zeri po e kërcënon Ibrahimin, pse për shkak të besimit. Edhe që kjo është një po mendoj një fakt interesant që e përcjell njerëzimin në vazhdimësi. Nëse dikush vran në emën të islamit, ai e bën ato ose me keq kuptim ose duke e keq përdor islamin. Do thonë muslimani nuk e bën një gjatë tillë. A shumë musliman vritën për shkak të islamit. Gjithashtu u kanë gjatë historisë, po kthehemi te rrëfimi jon.
Po e ri përsëris ato që e thash se është shumë me rëndësime e majtë men. Këtë të tjerat një harrofshim sëto qka po du me e nënvizu, është mirë mos me e harru. Shembëlltyr, qysh do të me komuniku djali me babën, qoftë edhe në pozicione ku djali din diçka e baba s'din kur gjo. Ose djali është musliman e baba nuk ashtë. Dhe më thonë që kjo është shembëlltyra ma e mirë dhe qysh do të që t'ja bojmë ndryshe, realisht, kemi mundësi me bo gabimet shumë fishta. Një gabim është se nuk e prezantojmë fejnë që shdojt, gabimi i dytë që e vim në kundërshtim me atë mirësjellje cilën neve na e kërkon Allahu i madhruar ndaj prindërve tanë. Për këtë arsye në shpesh kur dikush më ankohet, thotë po baba jam o kështu, baba jam kështu, unë i thom a jeti më i mirë se Ibrahimi alayhis salam? Jo. Baba jo ta mundet me kon më i keq se baba Ibrahimit alayhis salam? Jo. Po këshore o vëllaç apo thot Kurani, çu sjellaj me babën e vet edhe e ki përgjigjen e gatshme. Në surën Maryam, ajetet 5:41 deri në 48. Allahu i madhruar e përshkruan Ibrahimin alayhis salam thot wadhkur fil kitabi Ibrahim innehu kana siddiqan nabiyya. Dhe kujtoje në libër Ibrahimin, ai ishte promovues shumë i fuqishëm i të vërtetës në të gjitha format e promovimit dhe ishte i dërguar gjithsesi. Idh qale li abih, kur i tha babës vet, ja ebeti, lime ta abudu ma la jesmeu, wa la ju bësiru, wa la ju gëni anke shejëa. O baba jemi dashtun, të ashtë po i fletë për një gjo shumë të rëndësishme dhe shumë serioze, ama nuk po e shpërfil mirësiljen. O baba jemi dashtun, pse po bën ibadet, pse po adhoran ate që nuk sheh, nuk dëgjon, edhe nuk mundët kur gjo me të bo dobi. Ja e beti, inni këdë gjeni minë lë ilmi ma lëm jetike, fëtë të bëni e hdike siratën se uja. O baba e mi dashtëm, të të mu më ka ardhje diturit cilën, në të cilën ti s'ke pas qasje. Andaj, ngom, hajde mas meje se ka me të ra mirë, ka me të udhëzu në rrugën e qëndrueshme dhe në rrugën e qëllume dhe në rrugën e drejtë. Ja e beti, la ta abudi shëjthane, inë shëjthane kene lirrahmani asia, o baba jam i dashtun, mos i bëni badet shëjthanit, se shëjthanit ka kundërshtu të gjithë mëshirëshmin, Allahon. Ja e beti, inni e khafu e jemese ka adhabu minë rrahmani, fe te kune li shëjthani u elia, o baba jam i dashtun, unë po kam frikë se ty kam e të prek një ndëshkim prej Allahot. Prej të gjithë mëshirëshmit, Ar-Rahman, edhe ki me qenë në partin, ose në palen, ose në grupin e shejtane. Katra jetë, katër shprehje, katër thirrje interesante, po të gjitha fillojnë me një shprehje shumë përgëdhel, se ja e beti o baba im i dashtun, që realisht pejgamberët nuk e kanë përdorë, veç me babalarët e tyne. Po, nëse se keni harru, edhe të Nuhi a.s. e kena përmendë, e do të përmendim tani pak ma onë, edhe të Ibrahimi a.s. edhe të hujt kër i kanë thirë, të hujt në kuptimin që si kanë pas familje, por nështave që i kanë takut njëtit kombo, se të njëtës etni, ose të njëtit fis, janë mundu me e shfridzu atë lidhje të përbashkët që e kanë pas, ja kaumi, o populli im, o baba im i dashtun, o vllai im, o filoni im, me kriju ura lidhësin mes njerëzve, për me mujtë tim masandej me e përqu mesajin. Për ndryshe, të u këqyr në përmjet grykës pushkës, nuk mundet njeri kur njerë me përqu mesaj. Mund është me e friksu njerin, mund është me e tut, ose a i ty, ama me thonë, valla, po i thëmë diçka i pëmëngon, këto harone se bëth me pozicionime kundërshtuse edhe armiqësore. Një gjo interesante që Allah i madhruar po e qëtë në pah këtu, kur Ibrahimi a.s. po i fletë babës vetë për Allahon, madje nuk po i thëtë shejtani e ka kundërshtu Allahon, ose se ka ndëgju Allahon, po thëtë shejtani se ka ndëgju të gjithë mëshirëshmin. Po kam frikë ty mos po të prejkë dënimi i të gjithë mëshirëshmit. Kontekst që ndoshta neve, ose dikujt si përfaqësisht mundet mi u duk, jo shumë i përshtatëshëm, spaku, derisa po flitet për ndëshkim, derisa po flitet për azab,
do të dojmë e thoni plot fuqishmi, ose ndëshkusi, ose kështu më roqi, ka dhe këta emna Allah, po jo bash i gjithë më shershmi, po këtu ndoshta do të dojna me nëzirë një mësim interesant, që kur flasim me dashurit ton, edhe kur ja bojmë vetës obligim, me fol me dashamirësi skajshme, atëherë edhe Allahun do të me e prezentu, do më thonë natë realitetin e mëshirës ti edhe të mirësis ti të pakufishme. Ajo që është interesant, është se mas gjithë këtyne thirjeve, kaq për gdhelse, përgjigja e babës ka qenë skajshmërisht e papërshtatshme dhe agresive. Kale e raghibun enta an alihëti ja Ibrahim, i tha, baba i tha, ti a i ke braktis zotat e mi, o Ibrahim, as po i thët, o djali jam, ky po i thët, ja e beti, o baba im i dashtun, nëse e merë tjetërën, të Nuhi a.s. për djalin e vetë, ja buneje, edhe pse ishte edhe aji mohus, që së dishti me hymne anije, këj prapo e thët, ja buneje, o djali imi dashtën, Lukmani a.s. ja buneje, o djali imi dashtën, në surën Bekara, përmendët për Ibrahimin a.s. e për Jakubin, ja benije, o bitë mi të dashtën, a kësë po i thët, o djali imi dashtën, për qëfar arsye? Për arsye se ata që e kundërshtojnë fjallën e Zotit, ata nuk din me përgëdhel, nuk din me usilë mirë, nuk din me tregu dashamirësi, se s'kan prejku me u frymzu. Po çka po i thot? E raghibun enta an alihati ja Ibrahim. A i praktise ti zotat e mi, o Ibrahim, po i drejtohet me një fjalë që mos me e ditë për kontekstit të mahershëm që janë babë e birë, s'munët njeri me e kuptu që s'ko kanë dy burat huj të bo muhabet ndërmjet vete. Le illem të ntehi le argjumen në ke, wahgjurni me lija, nëse nuk nalësh, ani pse po më thu baba imi dashtun, ani pse po sillesh mirë, mjaftë ma, ndalo, heç dorë, se nëse nuk nalësh, le argjumen në ke. Kome e qilë një gropë, edhe kome të shtia të ju, edhe kome të gjuë me gurë, dhe risa të mësë. Wahgjurni me lija, edhe hiqë mu qafe, largohë prej meje. Pasta i thët Ibrahim a.s. kale, selamun a.s. Shpëtimi qoftë mbi ty. Se ta shpëgëzën ma, mi thonë, as baba jam, as të shbaba jam. Se jërë kërcnimi shumë serios, edhe shumë i rëzikshëm. Ma shpëgëzën me, as me e firë nëmën, as me i thonë babë. Vesh i thasë, selamun a.s. Ti pej me e rahat, në mu isha unë me pështu pej teje, mirë balë bëhat. Selamun aleike. Reagim edhe përgjigje që prapë është shumë fuqimisht e promovume në mësimet e Allahut fuqiplot. Nësi ju kujtohet, nuk ka fortëmoti kur kena folë për cilësit e robërve të dashtun të Allahut të gjithë mëshirëshëm, si mas përshkrimit që i banë Allahu në surën Furkan, a i Badur Rahman, e cilësia e parë, vë i dha khata behumul gjahilin, në vërtet cilësia e dytë, se e parë ashtë hecin me përullje, e dyta vë i dha khata behumul gjahilune, kalu selama. Kur dikush u drejtohet me ignorancë, kur dikush u drejtohet në mënyrë të pagëdhendun, këta që ka thojnë? Paqë. Që dhe me thonë paqë? Në thonë përgjigje që farë më takon mu me të adhon e jo që farë po e lypë ti. Ibrahimi a.s. me babën e vetë që shto o konë, edhe shumë mësime tjera, si kur e përmendu me dhe rastin e ati beduinit që i ka thonë, mësë më trajtho ti mu, qysh e lypë i one, po trajthon qysh ka hi e ty, se ti e pejgamberi i Zotit. Edhe ti si musliman, pra kur do që të provokohësh, kur do që të ngacmohësh, kur do që kërkohet prej teje me reagu, reagimi nuk do të me konë si mbas meritës sa ati që qëndronë për balteje, por reagimi do të me konë si mbas asaj që të ka hi e ty si musliman, edhe si rab i dashtun i Allahut të gjithë mëshirëshëm. Nuk është e rastësishme që janë quajtur Ibadur Rahman, robrit e të gjithë mëshirëshmit. Për çfarë arsye? Për arsye se kjo lidhje do të me reflektu mirësi edhe mëshirë, butësi edhe dashamirësi për njerëzime. Se estaghfiru leke rabbi, masi i ka thonë, selamun alejk, o kry, unë të kësha folë ala, po s'po guzoj, se ti po më kërcënon, ty s'po të pëlqen kjo punë, atëherë unë po të rëhiqna, pa qësisht. Po pëtaja për dhe një premtim se,
kome je lut Allahun me të fal. Innehu kane bi hafija. E kom një autoritet të Allahu. E kom një autoritet të Allahu, kome e shfrytzu për me e lut me ta fal. Gjithsesi, kjo, si me thonë, kjo shprehje, pavarësisht pse ma vonë, Allahu i ka thonë jo, mos thuj, o Zot fale babën tem, sa ju dek si mushrek. A ka ndalu Allahu fuqi plot. Ama nuk mbetet pa porosi kjo përgjigje Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Nëse themi, e ka ndalu Zoti me bo istighfar për një njeri i cili ka vdek në kufër edhe na e dim këto me siguri. Ka vdek në shirk edhe na e kem 100% sigur se qështu o konë, e kemi të ndalu me thonë o Zot fale ose qoj në gjennet. Po të konë a i gjallë, nuk ka ndales me u lutë për ta. O Zot, u dhëzoje, po edhe me thonë fale se pa e u dhëzu edhe pa e bo musliman, Zotit nuk e falë, kryesorja, qëllimi është që njeriu, posaçërisht me prindrit, po edhe me njerëzit në përgjithësi, gjithmonë komunikimin do të me e pasë në frymën ma dashamirëse që është e mundon. Wa atazilukum wa ma tad'un min duni la etash këtu pas shterjes së të gjitha mundësive edhe pas në një farë mënyre pasi që opasës s'ka më hapësirë me vazhdu tutje thot wa atazilukum wa ma tad'un min duni la et tash un po tërhiqna po izolohna edhe s'ka më punë me juve për shkak se ju po adhuroni dikon tjetër përveç Allah. Kjo është e fundit, tërheqja, izolimi prej njerëzve, posaçërisht në rastin e kundërshtimeve të kësaj natyre, është hapi i fundit. E njerëzit nganjëherë ngatrohen, edhe çka bojnë? Çto e bojnë hapin e parë. Izolimin e bojnë hapin e parë. Sa ka fillu vetë me falë namaz, hala shumicën e seneve si ka kuptu, kujton që do të më njerë edhe babës, edhe nonës, edhe familjes, edhe farefisit, edhe shosnis, edhe ketë qka ka, do të më thonë, lekum din, u kumu oli e din, që realisht kjo nuk është mësimi islamit. Nuk është kjo mësimi islamit. Se lekum din, u kumu oli e din, njeri do të më thonë veç atëherë kur dikush të bën shumë presion që me u bo si kur aje, thuj, ja, ma bën halal, po qëto së mëj. A kur vjen puna që është një loj rahatia dhe te e kjo obligim, atyre mi au përcjell një mesaj, një porosi të mirë, pozitive, atëherë kur nuk zgjidhet izolimi si hap i parë. Realisht, do të me thonë që kjo tem ose kjo nën tem Ibrahimi a.s. me babën e vetë është tem jashtë zakonisht e madhe edhe meriton do shta trajtim shumë të gjatë edhe trajtim të shpesht për me e kuptu edhe me nëmbet në kokë do me thonë disa sjellje që du të me i pasë muslimanin këtë aspekt. Me gjitha të tu e pasë parasysh se temën e kemi pak zmatëzhon me kash po mjaftohemi në këtë pikë. Pika e dytë është thirrja që Ibrahimi a.s. i bën tash popullit vetë, saj nuk u konë pejgamber vesh për babën e vetë, po u konë pejgamber për këtë njerëzit me cilët ka pasë kontakt. Do thonë me popullin e vetë edhe thuhet që Ibrahimi a.s. i ka pasë populli i ti, do më thoni, kam pas dy loj devijime. Disa e nkon idhujtarë në kuptimin klasik të fjales, idhuj kanë adhuru, disa e nkon që i kanë adhuru yjet e planetat e kështu me randë, ndërsa dikush prej djetarëve thot, jo, kreti e nkon idhujtarë të një loj, po i kanë adhuru idhujt të personifikum, pastaj në i kanë adhuru, po do më thoni, trupat qilor, të personifikum në idhuj edhe të formësum në idhujt, saktum që i kam bo ata vetë pastaj në emën të Marsit, të Saturnit, të Jupiterit, të kujt diun se çka, që i kam konsideru si zota. Po mendoj, nuk është as pak e çuditshme, të e pas parasysh që deri vonë edhe na e kemi mësu në përshkolla, ndoshta alo mësohet çështja e kon për shembull besimet e grekëve, zoti i kësaj, zoti i asaj që janë çuajtur me emra ndoshta edhe të trupave qiellore. Edhe këto, Allah i madhruar e përshkruan pra në Kur'an punën edhe aktivitetin e Ibrahimit a.s. Në surën Ankebut, ajetet 16, 17, 18, Allah i madhruar thot, O Ibrahime, idh kale li kaumi herbodullahe, vëtë të kuhu
Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dhe kujtoi Ibrahimin kur i tha popullit të vet, adhurojeni Allahun dhe keni frikë prej tij, kjo është më mirë për juve nëse e dini. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Ajo që pa adhuroni ju në vend të Allahut, nuk është gjë tjetër veç se idhuj që ju po i shpifni, nuk keni ndaj far baze. Thot, inë në ledhine të abudune, mindunin lahi, lajem likune lekum rizka. Ajo që ju po i bëni i badet, a munën mi u dhonë rizk, mi u dhonë idare. Jo, fe bëtëgua indë Allahi rizka, o abuduhu, o shkuru lehu, i lehi të rgjaun, andaj rizkun kërkojeni të ka Allahu, ate adhurojeni, ati ju falenderoni, nga se të kaj do të këtheheni. Në surën, Në surën e shuara, Allah i madhruar thot, vëtlu alehim nebe e Ibrahim. Citoja atyne, lajmin për Ibrahimin. Idh kale li ebihi ve kaumihi ma ta'budun. Kur i tha babës edhe popullit vetë. Qka po adhurani? Kalu na'budu asnamen fe na dhallu leha akifin. Thot, po i adhurojmë qita që po i shahti vetë edhe na qëtyne ju qëndrojmë besnik. Kale hel jesmaunekum idh të da'un. Au yanfa'unakum au yadhurrun kur i thirrni ju këta dhe kur ju luteni a ju ndëgjojnë a mundon ndonjëri prej shtyne me ju bë dobi ose dëm s'kam pas përgjigje e tyre u kon shumë naive edhe shumë e paqëndrueshme edhe shumë jo logjike kan thon qalu wajadna alayhi aba'ana wa inna ala atharihim muqtadun thot kështu i kena gjet Kalu, bel u e gjithë në abaena, këdhali ke je faalun. Jo, vëlla, as në anin, as në bojnë dam, as në bojnë dobi, as kur farhajri për ty në skene, po qështu i kena gjithë babalar ton të bo, edhe po bojmë edhe na. Pastaj e përmendë Allahun në vijem, kale, e farajtum ma kuntum ta abudun, antum wa abaukum ul akdemun, fe innehum aduun li, illa rabbel alemin, Thot këto që po i bëni ju i badet ju edhe babalar të ju e që ka kam bëj i badet, ata e në armisht e mi përveç Zotit gjithësis. Se, ka vazhdu me atë logikën që do të përmendim pak ma vonë, ka komuniku në format ndryshme me ta, po mbi të gjitha, ja u ka po të qarë që ajo që ka po bëni ju, është e pa qëndrueshme, mi afton me pas njeri veç pak logikë, veç pak arsye, veç pak me i funksionu mendja, për me e kuptu se ajo nuk duhet me u bë ashtu, po në fund masani ju ka tregu se njerëzve duhet me u dhonë edhe alternativë. Ka njerë, e kemi obligim me ju thonë, kjo është gabim, po duhet me kalzu edhe cilas është gabim. Nuk thonë, nuk bën me u thonë njerëzve, jalla, që kënej nuk shkohet, që kënej nuk dilet, që kënej nuk kalohet, po duhet me u dhonë edhe alternativën, ka shkohet edhe ka kalohet. Në surën Enbiya i kemi gjithashtu 5 ajete që Ibrahimi a.s. flet me popullin e vetë, e njëta gjo arsuetimi, qka përbani kështu valla, qështu i kena gjithë babalartë, thët, kale le katë kuntum entum wa aba, u kum fi dhalalim mobin, qka përbani jo dhe qka pas kanë bo babalartë e juj, kjo është një lajthitje e qartë, kalu e gjithë e nabil haki e më ente minë la i binë, Ata i than, a na e solet i të vërtetën, apo bën hajgare me neve? Kale, ber rabbukum, rabbu s-semawati wal ardi, ledhi fatara hunna, wa na ala dhalikum min e shahidin. Jo, Allah s'po bëj hajgare, po zoti i juj, është zoti i qijeve edhe i tokës, i cili i ka kriju ato, edhe unë dëshmoj për këtë. Do thonë, nuk o qëllimi me u armiqësu me njerëz, thjesht, veç me u shah, po qëllimi është me ju tregu cila është e kota, edhe cila është e vërteta, pastaj ka ndodha jo, që në fund, kur kanë betë pa argumente, kanë thonë, harrikuhu, uansuru, alihetekum, kapne edhe digjne, Ibrahimin, edhe dilë një zotave t'juj, nëse doni me bëti qka. Dhe më thonë, kur janë hargju këtë argumentet, atëherë shkonë, dhe më thonë, përgjigja e forcës, e dhunës, e represionit. Kur s'ka argument fort, ka forcë të argumentit. Kur s'ka forcë të argumentit, ka argument forcës. Kur s'ka me qka me ta mushmenën, tani vjen, do më thonë edhe ato që zulumqartë gjithmonë i kam bo. Etapa e tretë është
prapë një gjatë që e përmend Kurani, një fragment interesant, një debat, një polemik që e ka bëjë Ibrahimi a.s. me një prej mbretërve të kohës së tij, ku ai pretendon tash se ai vetë është Zoti. Dhe Ibrahimi a.s. debaton me ta. Si mas gjitha gjasave, kjo ndodhë mas aty në zhvillimeve që ka ndasht me e qitë në zjarë, Ibrahimin a.s. e se ka djek zjarë, e ka pështu Allah po që plotë, bot i famshëm, dhe më thonë i hypë nami, edhe ndi njerëzit për to, në tona onë, edhe, tash, edhe kjo mretje, thot, hajtë bre bima një qatë burin se të këshyri qka po thot aj, e, edhe këtë debat e bojnë dërmit vetit, do të përmendim pak ma va. Cilat ishin mënyrat edhe metodat e Ibrahimit a.s. për të komuniku me njerëzit, i ka pas dy metoda kryesore. E para, metoda e debatit, e dyta, metoda e konfirmimit me dije. Kur thëm me dije, për mendimin tem, ose s'paku unë që shto e kuptoj, dija ka kuptim ma gjonë se shkenca. Se kanë erë njerëzit shkencën mënon me e kufizu edhe qaqë moqë edhe neve na kanë gëdhend në tru që shkenca është veç kimia, matematika, astronomia, ku i dinë se shka, e këto tjerat, ose ja nxesin kani mbjamën shkenca humane, anë i knej, kryesorja, kur thush dija i përfshin në përgjithësi gjitha ato gjanat cilat mundër me uquit dije. E në qëto dy fusha, Ibrahimi a.s. ka vepru. Te debatet, këtë pejgamber t'jën konë shumë aktiv, se o dasht me njerëzit me bisedu, është dasht njerëzve me ju tregu ku janë gabimet e tyne dhe ku është e vërteta. Pika e parë, edhe mendoj se është emruesi përbashkët i punës edhe aktivitetit të gjithë pejgamberve, është se ata kanë promovu se Allahu është Zoti i gjithësisë, po jo në kuptimin thjesht veç me ju kallëzu njerëz që Allahu është krijuesi i kësaj gjithësie, zotruesi, sunduesi, edhe këtu më unal, për arsye se një gjë e tillë është shumë e natyrshme në shpirtrat e njerëzit. S'ka nevojë me pas pejgamber, as libër, as me kry shkollë, as me ngul ligjërata, për me ka njeri i bindon që po valla që këtë dunja e ka një krijues, e ai është Allah. Do më thonë njerëzit natyrshëm këto e din, po është hapi i matutjeshëm që pejgambert kanë ardhë qëto me e jetësu. E ai hapa është e që ky zotë pra që në pas ka kriju neve, edhe që në pas ka ndorë, që është sunduesi edhe dirigjuesi i kësaj gjithësie, me që të zotë na qysh do të me konë lidhën, në qëfar relacione, cila është pozita e ti dhe cila është pozita jonë. E pozita e ti është ai është zoti, i adhurumi, pozita jonë është robi, sklavi, fuj që është dush. Shprehjen që të regon për ulljen ma maksimale, me mujtë me e gjithë, nuk o marë me i thonë vetit në raport me Allah në fëgjiplot. Me i thonë dikuj ti e robi i filanit, është në gjendje kështë diçka me të bo, se është shumë ofendu se, ama robi Allahut na kur themi për vetit edhe për këndë qoftë, e themi me mburi edhe me lavdat. Pse? Për arsye se njeri u kërbohet robi Allahut fëgjiplot për një mend, ka arrit maksimumin e ngritjes personale, po njëkohësisht edhe e ka arrit kuptimin e jetës së vet. Allahu i madhruar na e përshkruan në Kur'an që këtë pejgamber i ka dërgu me këtë mision, wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Çdo popull i kemi dërgu pejgamber me një porosi. Adhurojeni Allahun edhe shmangjuni atyre që adhurohen përveç Allahut. Pastaj gjithmonë posaçërisht pejgambert e kanë potencu edhe me fjalë, nganjëherë neve mundet me na u duk jo shumë ndoshta e nevojshme, apo pejgambert në përgjithësi. Lexojini fragmentet për pejgambert në sure të ndryshme të Kur'anit, edhe keni më e pa që ndoshta fjala e dytë mastirjes në tauhid, fjala e dytë e tyne, o kon për shembull, o ja qaumi ma as'alukum alayhi mala. O popull jam, s'po lypi parë për juve pse po ju mësaj. S'po lypi shpërblim për juve se shpërblimin tëm e ka marr për sipër Allahu fuqi plot. Kjo duhet edhe me u fol, po duhet edhe me u dëshmu se njerëzit kur e shohin që s'ki interes të kësaj dunjaje, atëherë në një farë mënyrë besojnë më shumë në sinqeritetin tan.
në idealizmin tanë. E kur e shohen se për një mend je idealist, atër fjala jote ka peshë. A u pranu, a su pranu, së është më rëndësi, mirë po unë mendoj se idealistat qëfar do lojë të qofshin, ata në dunjo flasin me komoditet. Ka plot idealistat që kanë budalakina, në më thënë rrug devijume, mirë po se ka me shërë. Edhe ai prat, ta quaj edhe prat budalakine vetë, flet me komoditet, nuk e ka problem. A edhe mirë me folë, me e pas njëri me hile, nuk ka aty komoditet edhe sigurisht që edhe bereqeti mungon. Pastaj, thirrjen e Ibrahimit a.s. e ka përshku urtësia edhe zgjedhja e shprejhjeve, zgjedhja e mënyrës së shprejhjes e të gjitha atyne në formën më të mirë. Gjithsesi, duke mos mungu pas kësaj edhe si me thonë, këmbgulësia, përkushtimi, besnikria, në qitjen në shesht të kotësisë së besimeve të gabume. Do thonë, pejgamber të Allahut, në kur po flasim për ta, po e vrejmë sa njerëz të budh, sa njerëz të mirë, sa të pa idhnum, sa kështu me radhë. A më kur ka arë puna me kalzu për latine, për ozane, për idhujt e ndryshme e kështu me radhë, aty e në konë të pa kompromis. Për qëfar arsye? Për arsye se nga njeriu mashtrohet. Te dikush ka depërtu poezom dashuria ndaj nëj idhullin, ndaj shirk me një fjallë, edhe ato përmja që rënjohës nga njerë do të me i hi fellë kështu kësaj pune. Sikur ka fol Ibrahime a.s. që ka thonë, fe innehum aduhu li illa rabbel alemin. Që ata idhujt e juj, janë armisht e mi. Ska bo kompromis për arsye se pej kompromiseve dhe butësive posasërisht në këtë aspekt, njerëzit mundën me kuptu se kjo punë paska alternativë. Ani, miro me besu Allahun, po edhe na që ka popojmë, na shta nuk është keqë. Miro jo që poshkonin në gjami, po edhe na që s'poshkojmë më rëndësi i kena zemrat e pastërta. Që kjo është e keqëja e asoj, kur njerëzit i kuptojnë gjonat, po mendoj gjonat që se disa jenë pa alternativë, e ato që jenë pa alternativë, me kuptu se ka edhe alternativë, edhe miro mu falë. Unë po thëmë shpesh, jo, nuk o mirë mu falë, duhet mu falë. Nëse i thu veti musliman, duhet më u falë, se nuk o veç mirë, se mirë është ani në fitofsha, t'i shka për mos fitofsha zbatë nomi, jo, me po mos më u falë, hupë shumë njëri. Në më thonë, edhe kjo ka qenë. Pastaj, paralelisht, Ibrahimi a.s. edhe ja u ka kujtu mirësit e Allahot që ja u ka dhonë, po ja u ka kujtu gjithashtu edhe rreziqet prej përfundimit të keqë. E ka përdorë edhe atë debatin që e përmenda në mënyrë të drejt për drejt, ka hynë debat me njerëz Ibrahimi a.s. edhe u konë shumë i fuqishëm, u konë shumë i shkathë për këtë punë. Edhe për këte, përmendën dy, po mendoj Kurani, përmendën dy debate të famshme të Ibrahimit a.s. Njërin që e ka pas me popullin e vetë, që thashin në konë adhurus të planetave dhe të trupave qjelor, ku përmendën në surën Enam, kur e pa yllin, tha, kjo është zoti im, Ibrahimi a.s. kur s'ka pas dyshime, as s'ka pas dilema, as kur s'ka konsideru që dikush përveç Allahut është zoti i ti. Pa jo u konë pozicioni debatit. Edhe aje e ka pase mas 5 minutave qaj yll që i po doke, që atje s'ka mu doke ma, ka thonë, ani, a po thoni që qaj është zoti po? Hajte të këshyrum, pra në kovët zoti. Mas 5 minutave ku karë përfëndu, ka thonë, kumet, që bo me to? Ka thonë une ata që përëndojnë, ata që kanë afat skadence, une si du. Tani hanën, njëta gjo, dilin, njëta gjo, mas një ka kalzu, leni këtë ma bete se Zotë është ta i cili nuk përëndon, edhe nuk përfundon, edhe nuk vdes, edhe madjas nuk flenë, madjas nuk kotët, madjas për një qast nuk e kopë shkujdesja. Së mundët me konë Zotë, nëse së mundët për tonë neve me ditë, qka po bojme, qka po flasime, tonëve me na pahe, besa, kur kem na i nevoj, tonëve me na u përgjigje, mos mu varfnu heqe, mos mu hargju heqe. Dhe që shto do të me konë Zotis, ndryshe nuk banë. Pra, ato qka e lezojmë na jetet e surës Enam, do të me e kuptu se s'ka pas të bëj absolutisht me na i farë dyshime te Ibrahimi a.s. por ka pas të bëj thjesht me debat. Oshtë një jetë në Kuran, nuk përmë kujtojtë në cilën sure është,
فتقول إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. كتون أمون أمي يثون دو مثون تكريشتر وساعتونة شبرتندوين سي إساي أشبيري الزوتي فت ثوي si kur të kishë pas Zotit djalun e i pari i kësha i boj i badet qatë i djalit Zotit. Qëka dhe me thonë kja? Kështë dhe me thonë që pejgamberi a.s. ka pas dyshim ose që Allahun a ka mësu neve me promovu hamendje. Jo, po me kalzu se sa e prejme është kje punë, që s'ka, nuk ka, se deri sa Allahu këtë që në mënyrë strikte na e ka ndalu kujtë do, në qëfar do forme me i dhonë hiset i badetit, atëherë nuk mundet me u logiku që i povëlla si kur t'i shkon djali i Zotit, po bëma ki s'ka qilu këto, se bëma ki u po kështo, se e i këshumë boj badet. Jo, jo, se s'munet me pas Zotit djali. Më thash, për me konë Zot do t'me ditë qka bojmë na e qka flasim me na një e kështu me radhë, po gjithashtu edhe për me konë Zot, zdo t'me pas djali. Se bon dy Zota, djali është si baba. Edhe, është ai debati i dytë që e bon me atë mretin, me atë zulumqarin, edhe ai, sigur se thash, Ibrahimi a.s. u boj famshëm, edhe ai e thret, thët hajde se përdu me të pa, me këshur qka o puna jote. Ja mërmendja, ato e ka verbu pushteti, e ja ka mërmendja pse ka pushtet, që është edhe i meqëm. E që realisht, nuk është e sakt kjo. Në thonë, menquria dhe pushteti nuk shkojnë gjithmonë bashkë. Munët me konë ai pushtetari meqëm, munët edhe budalë me konë. Adin, historia njerëzore e ka dëshmu që ka pas plot edhe të këtil. Edhe i kërë thirë Ibrahimin a.s. i thot, qëka o puna jote? Thot, unë e thot, e kom një zot. Thot, kushaj zotë jëtë? Ka thonë, rabbi e ledhi, johji o jumit. Zotë jam është aji i cili jep jetë edhe merë jetë. Kë ka thonë, a që kështë zotë jëta? Po, ka thonë, pa dhonë, jam zatë, pse? Ka thonë, se dhonë, jap jetë edhe marë jetë. Qysh ashtu? I ka pru dy persona aty, të dy t'jen kontë të gjukum me vdekje. Edhe i ka thonë, që ky, realisht është i dekt, po s'pe ekzekutoj, edhe që, jadash jetën këti. Këto pe ekzekutoj, këti jam ora jetën. Që, dhonë, jam, dhonë, jam zatë. Tash, Ibrahimi a.s. të e pa dhe nivelin shumë të oltë, e s'ka dasht me elshu vetën në kësi niveli, se ka mujtë me i thonë, për qështu jam edhe one, si kur ti, bim edhe mu dy njështu, njonin për mësë, njonin për lovë, po thëmë, dhe më thëmë, s'ka këtë ti zotë ma i veçanë se one që mujtë me konë. Po, për mos me humë ko, i ka thonë, e po, në kofti, një pa qëto dy mundësi, unë thash për zotin tem që jep jetë edhe merë jetë, e krahas kësaj e ka dhe një mundësi tjetër, që djelin e bon me lindë, ka lindja. Ta shtin kofsh zotë pëse i ki këto dy cilësi, dush me pas edhe këtë tretën. Hajtë ti bon e letë lindë djeli prej përëndimit, fëbohit e ledhi kefer, muhusi kam bet goj hapën, dhe s'ka pas mo që ka me thonë. Thjesht, nuk është se edhe në atë parën s'ka pas që ka me i thonë Ibrahimi a.s. po e ka pru deri këto ku s'ka mo për të iksaj veç me ratje poshtë edhe nuk kam bet kur farë muhabeti ma. Pastaj ato metodat praktike që i ka pas Ibrahimi a.s. thirje, është ajo e përbashta e të gjithë pejgamberve që të gjithë jenë konë shëmbulltyr. Allahu i madhruar edhe këtëna e përshkru në Kur'an. Wa idhi bitela Ibrahime rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Zoti e sprovoj Ibrahimin me disa urdhna, po a i përmbushi ato në tansi. Do të njështë e sprovë, po kër i ka thonë Allahut diçka, a i ka qua ato në vend. Dhe pejgamberët e Allahut në këtë aspekt jenë kon bajraktar. In një gjailu ke linnasi imama, unë e ty kam e të bo pres për njerëzit, pres në kuptimin shembol që njerëzit me të pasu. O me jërë gëbua milleti Ibrahime, illa me nësefi e nefse, kush i shmanget rrugës e Ibrahimit, përveç ai që e kanë lonë metë. Allah i madhruar kështu thot, kush i shmanget rrugës e Ibrahimit, përveç ai të cilin mendja e ti ka fillu me e tradhtu. Kush i shmanget njeri me men kry rrugës e Ibrahimit, a.s. Pastaj, praktikisht edhe konkretisht, Ibrahimi a.s. edhe ka pas aftësinë e renditjes edhe marrjes parasysh të prioriteteve, ka fillu prej gjonave ma me vlerë, ma të rëndësishme, e pastaj ka vazhdu me tjerat.
gjithashtu e ka pas shkallësinë ku më e përdor butësinë e ku më e përdor vrashtësinë, pastaj ka qenë shumë i përkushtuar që me kallëzu ka cila an e ka lojalitetin, por edhe ka cila an ose prej cilës an distancohet edhe diferencohet, që edhe për këtë punë Allahu i madhruar e ka bo shembull Ibrahimin alayhi salatu wa salam. Edhe plot e plot që cilin do prej pejgamberve s'ta marrim, mendoj se në aspektin e praktikës kena çka me përmend edhe me mësu pej tyre. Shpresoj që javën e ardhshme do ta kemi edhe një takim shoqërues me Ibrahimin alayhi salatu wa salam. Për sonte po e përfundoj me kaç, nëse keni ndonjë pyetje urdhoni. Derisa të kujtohni, jo, unë po i lexoj. Thotë, selamu alaikum, hoqë, është musliman emni Siar dhe Safije. Safije është musliman, se e ka pas, dhe më thonë, hala e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, emnin Safije, nona e Zuberit, gjithashtu edhe gruja e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem e ka pas emnin Safije, për që ato Siar s'pas në një. Thotë, jam një vajzë 17 vjeçare, elhamdullahu falem dhe po kam dëshirë me umbulu, familja nuk janë kundër, por nuk po më lejojnë me arsye se jesh shumë e re. A është kjo arsye me vonu umbulesën? Paj, treja do të me umbulu se plakat, do më thonë, vinë një mosh ku Allah i madhruar, thotë se nuk e kanë shumë probleme edhe nëse i hjekin umbulesat. Nëse një djalë që e kërkon dorën një vajze për martesë dhe vajza është me një të metë, a lejohet që djali me e pa vajzën pa shami para se me bë nikah? Allah është problem. Ai në pas vajza vetë një të metë, ai djali kush e di sa i ka? S'ka njeri pa të meta. Pamja e vajzës për martesë ka të bëjë me atë dukjen e jashtme. Dhe më thonë, a është e pranueshme për sy, për shijen e personet. Edhe këtu, shumë njerëz kanë keq kuptime. Më thrasin mu edhe më vesin ka njëherë, jem dalë me pikafe une me atë vajzën, po edhe u dalë e me vlajnë e vetë, po apo vlajë saj me nejtë një tjetër tavolin, që nësë po vetëmohë me une të rivesh me to të bojma betë. Nuk është kja ajo e pamja që Allah i madhruar na e kaliju në përmjet të gjuhës edhe praktikës të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Xhabiri radiallahu anhu, kur është feju, e ka pyet pejgamberin alejhi dhe sellem, ka thonë, qa ka të re, ka thonë u fejova, a e ke pa? Ka thonë, jo, dhe se kom pa. Si këtu në herë që jom feju, e që ju kanë zgatë tani martesat ka 70 vjetë, ka pas bereqet, ishë pa u pa, 70 vjetë kanë jetu bashkë, vesh vdekja kër i kanë da. Ata shihën, e shihën apet, e pinë kafe, anë e kneves, kur të nishë, ja, vëlla, s'po ecë. Kanë kalu 5 vjetë, 10 vjetë bashkë, vëllaj, kur s'jena dashtë, po që, hajtë edhe pak, që e metën që shtë. E pamja pra është me ekshyrtin një, si me thonë, një shikim preliminar, apo ta pranon synje, se punë shije është kjo. Aje mundët me konë shumë e bukur, po për ty mundët me konë e papranushme. Kjo është e natyrshme, shije të njerëzve dalojnë. Në këtë kontekst, bon aje me e pa shami, po jo me i thonë hiqë shami. Se Xhabiri, që fillova me rëfy në gjarin e ti, thot pastaj kom shku edhe fshehur aze e kom pa atë fisnikën aje në borë, kur ka dal një gjika në borë të vetë, pa shami, thot e kom pa, jo, mirë koka, mashallah. Dhe më thonë, qaq, jo tash me thonë, valla une, për me pa, me kuptue, me njoft ma mire, me këshyra puna ecë, tash të martë të shtinë rëngen edhe një rezonancë mja bo, dhe më thonë, aty tani, dhe më thonë, ndodhin të i kalimet, të i kalimet e shumë ta. Wallahu ta'ala, ala. A ju burë, a i qasë njësë dënim e shkrepa? Piro, dhe i po. Atëherë, Zotë i rujtë gjithve, subhanëk Allahum, vihamdik, e shetë dhe lajla, në stakë rëpër e të ujtë.